si me thanë, të qeverisë sërbe, edhe pastaj fillon të merej me gjëra teknike për të cilat vënte disa afate kohore të pa koordinuara me bashkësinë ndërkombëtare. Kjo, mendojmë, që e ka dëmtuar procesin e dialogut, edhe përgjatë gjithë kohës i ka shkaktuar ndryshime në qëndrime. Dhe këtë e bazoi edhe në qëndrimet që i ka pasur edhe SBA-ja kundrejt qeverisë tonë, e cila ka pasur deklarata zyrtare duke thënë që është e zhgënjur. Edhe e shohim po ashtu si proces e cila pastaj ka ndryshuar edhe qëndrimet edhe të SBA-s. Vetëm një rast po a them që, për shembull, presidenti Biden para dy vitesh e ka uruar presidentën tonë duke i thënë që juroj ditën e pavarësisë dhe njëkohësisht ndër të tjera ka thënë që e përkrahim dialogun për njohjen e ndërsjellë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Kurse si vjet, për shembull, në shkurt të këtij viti, në letrën uruese thotë që përshëndesim Kosovën, por i bëjmë, domethënë e mbështesim po ashtu dialogun për normalizim të relacioneve me Serbinë dhe drejt një njohje eventuale. Do me thënë, me njerë kemi një ndryshim diskursi saj përket raportit në mes të Kosovës dhe asaj që prite. Do me thënë, ka një zbritje të ambicjes së bashkësisë ndërkombëtare dhe ndërmjetësuesve përsa i përket arritjes së kësaj marveshje. Dhe kjo këthim prapa, është, mendojmë që nuk është i mjaftueshëm për Kosovën dhe e ka dëmtuar në përgjithësi këtë proces. Ne kemi shpresuar shumë që kjo do të jetë një marrëveshje finale, do të përmbyllte, si më thënë, një epokë historike dhe do të hapte rrugën për integrim evropian. Edhe sot nuk e kemi të qartë se çfarë janë benefitet e Kosovës në këtë rast. Po, mirë po, zoti Kurti, në njërin prej videomesajëve që e ka bërë për edicionin e 11 të forumit të Meinhamit, mes tjera është ka thënë që marveshja bazë mes Kosovës dhe Serbisë ndihmon në avancimin drejt njohjes reciproke. Ndërko, LDK-ja pra, në parim kë planin evropian nuk pe kundërshton, mirë po, jo po vlerësoni që me këtë marveshje nuk ka njohje reciproke, shtyhet edhe më tej procesi i dialogut Kosovë-Serbi. Për shkak se tashmë ju e thatë edhe vetë që Biden i ka ndryshu mesazhet e urimit për pavarësi prej vitit kaluar në këtë, mirë po në dialog është një emisari i SBA-s, që është Gabriel Escobar, edhe pavarësisht që asaj nuk ka dhënë deklarata të tipit që do të ketë njohje reciproke, i vazhdimisht thotë që po punohet drejt asaj, do të thonë që një marveshje finale të jetë me njohje reciproke në mes dy vendeve. Apo nuk ka shpres fare? Gjithsesi, unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare po bënë maksimumin dhe angazhimi i tyre është tepër i vlefshëm në këtë proces. Ky është proces i cili nuk do të mund të menaxhohej pa bashkësinë ndërkombëtare. Dhe për këtë, si parti kemi insistuar gjithmonë që të kemi sa më shumë koordinim me SBA, sa më shumë koordinim me emisarët e BE-s, edhe të shteteve anëtare të BE-s, në mënyrë që ne të maksimalizojmë kërkesat tona përmes tyre në këtë proces. Sepse të vetëm nuk do të arrijmë ta bëjmë asnjë marrëveshje, po gjithsesi duke marrë parasysh edhe kontekstin geostrategjik, edhe momentumin historik në të cilin jemi, kemi parasysh që ka një luftë në Ukrainë e cila e ka dinamizuar gjithë procesin, ne e mirë kuptojmë kërkesën për të nënshkrua një marrëveshje, por dëshira dhe synimi do duhet të